Doni punapret në drenas, ashtu që është treguam fillim të emisionit, ku do të realizojmë një lidhje direkte, kështu që pa më kërkohë për i thomë Donit, mirë mbrama, se është tu na prit. Përshëndetje, Doni. Përshëndetje Shpend, përshëndetje edhe përfaqësuesit e të shtatshit dhe emisionit Era Ver. Deri tash, do më thonë, çdo minuta sa kom prit për mu lidh live një tre emergjimtar. Mekën. Okay. Nuk na pretën ata, si shumë shumë të durushëm sa jemi na. Drenasi doni gjithmonë është i zjarrt. Një atmosferë super. Njerëzit në drenas asnjëherë nuk hezitojnë me folje me shpreh. Super të gjatë, një atmosferë këtu në drenas. Hajde të shohim se sa kanë me qenë të mirë sonte edhe më nabash kanë gjithë gatër të emisionin dhe deklaratat e tyre. Po shkojmë drejt turmës edhe të shohim. Hajde. Mirë mrama, jemi live prej të shtacit. Qa ka drenasi që se ka kërkështë një shtitë? Fatira vtira. Të shohim se një pejsanëve që ndështa e kanë karakteristike dhe unike qëtëtuar të drenasit është edhe energjia e mirë që e kanë. Që që po besoj që edhe sonte në këtë lidhje direkte kanë me pas këtë energji. Të shohim, të provojmë se që shënë me disponim ata sonte. Të donit, këshyrin, tregove që jemi live prej të shtashit. Qa ka të veçan drenica që se ka kërkush tjetër? Qështë? Qa ka të veçan drenica që se ka kërkush tjetër? Qa ka? Të veçan, qa ka diçka drenase, drenica që nuk e kanë qytete tjera, që se ka kërkush heqë, Allah. Unë e kisha thonë, drenase me pas bo, që që kohë se atë here. Qysh? Që janë kohë këtë shpijat, shpijak nejna, rruga, vëdin, qyteti. E së të veçan qështu që kanë bështë atë herë? Një fardurë mirë, po jo bashkë mirë. Sa? Se atëherë ku ma mirë, po që i kanë rëzua aty barako ata të shpijat. Ja, jeton këtu në drenas, apo jeton diko njashtë në Perëndim? Unë i Minen. Sa jo arë këtu në Kosovë? Që një javë e gjysë, do dy javë në kanë metë. Edhe dy javë, a? Për qatë kishë marë mua lujë masë shumë të? Për kushëri, për këta tundë, kretë. Okej. Për Kosovë, mos. A vjen shpesht? Çdo verë. Për vitri marolli, jo shumë. Okej. Okay. Sa ftofta? Për vitri ma pak ma ftoftë, me kjerë pak ma probleme rrugës për çta. Të verës banë apet. Po qëta është me që të pami në ri, drenase? Qa ka të veçanë që të ka një qëtë tjetër? Hajtë kalzanë. Qa ke pa di qka të veçanë të unike që të shetë të tjetër? Valoj, kështu mire e kam po kretë në regullë. Vesh po tham që të ke po mjo, ke hapsiron, ju bashkë mirë, së mbelqen. Se mëra. Edhe këtë figurat që i kam bëhë, këtë figurat, ku janë këtë figurat? Okej. Okay. Falim diret, falim shmirë. Okej. Okay. Po më duket qytetarët e gjitha komunave i kanë pikpytje se si janë qytetet më mentalisht ndërtume. Qa drenase që se ka qytetet tjera? Këtu janë gjithat mirat që i egzistojnë, veç me mujtë mi vidisu njerëz, mi bo pak. Se? Me mujtë pasërti, okay. Se i kryj veç atë punë. Që shtoqë, apo? Të shtoqë. Jeni matë mirit nga të lizërët, ju përshëndes këtë zonë. Okay, të më thonë si pas e veç mi vidisu popullën këto? Vidisim s'ko kërkun, po këtu pak, veç pak këtu vidisim duhet më atëje përse tjera. Që shdojtë mi vidisu si pas teje? Janë 4 hektar 6 si ka asë një komunë tjetër. Edhe mbi gjitha ka pas tërti bol, po gjojnë mbeturina, po gjojnë po është e për bjetë. Alimderit. Mirë poshtë. Jini matë mirë. Po pak ma vonë, pak ma vonë. Sta është vina? Sta është vina? Sa mi këprit, sa drenase. A danë kështë për shlip? Po më tiri me pikafe është shpend. Po tiri me pikafe? Po më tiri me pikafe? Po. Hajde, do në shkojnë drejt muzikës. Po vazhdojna. Mirë mama qika. Okej. Okay. Djemë përshëndetje, si jeni, hajte më rëpujna pak më abet. Jo bëj, se je i qështje, hajte, hajte pujna pak më abet. Okej, okay, jo, jo, qa me bu? Po vazhdojmë në qëtë pjesën që krejna. Pas ka pak ma shumë gjallëni të njerëzë, që që... Mirë mrama, jemi live prej të shtashit. Qa ka të veçan drenica që se ka një qëtë tjetër? Ska përgjitë.
të shohim. Doni edhe kur nuk folim, mos të dëshpëro shumë. Jo, s'po dëshpërona. Ajde, s'po besaj që me muzike në është edhe disponimi njerëzve. Qa ka të veçanë Drenica, që se kanë qytete tjera? Nuk du me folim. Okej, okej, Ane. Zdan me folj, zdan me folj. O, Doni, shpesej që ki me pas fatë edhe me qika në voksa, si në qytete tjera. Po, provun, hajde, po, hajde. Edhe të shohim, shohim, Donja. Opa. Përshëndetje, jemi live prej të shtacet. Qa ka të veçanë Drenasi, që se kanë qytete tjera. S'kom kuptu sen. S'kom kuptu. Qa ka të veçanë Drenasi që nuk e kanë qytete tjera? S'jam e Drenasit. E ka i ti? E Skenderajit. Skenderajit. Ok, Drenica, pro qa ka? Jam e Jashtit. Ani dhe? Si? A të veçanë Drenasi që pas kërë këtu? Po, shumë. A vjen shpesh? Jo. Vetëm shkaj të hala. Du më thu pas kërë të hala? Po. Ty po t'ligan me shku të hala dhe të dajt, apo? Se? Jam këtë, po, se banajnë katon adin, e, po. Okay. Po që shpë kalon këtu në Kosovë, që sa ke ardhë? Që dy javë. Që dy javë? Mm-hmm. Edhe sa ke menaj? Edhe dy dy, të anë shkojnë vëqin, këzmet. Okej, okay. Pushimet kanë shme i shanë. Qish? Pushimet kanë shme. Po. Hello, shqit mirë. Hajde të. O, Don. Po vazhdojmë, po shohim. Po më duket. Po shpenë se nuk po të gjej shumë mirë. Okej, okay, se pas ka muzikë shumë, ku që vazhdo. Okej. Për të gjithë. Po mundohemi me dalë në pjesën ka shumë muzikë. Kështë që po shkojmë pak edhe që të. Mirë mrama. Bashkë të jo jo mbisë. Me juve, ja ja, me juve me po muave. Që po ujna që të? Ja, la, ja, që. Qa ka të veçan të Drenasi që të kanë qytetet të tjera? Qime që ta përë? Qime mëre? Qime që ta? Apo pëllën me pëllën me cëta? Jo më qëmë, hajtë. Hajtë, hajtë. Qa ka të veçan të Drenica që se kanë qytetet të tjera? Allah, s'po di bre. Po qka, si pas të je? Qa e njoli pëllë atje? Po te, te sha qa të veçan të këto? S'po di. S'po kalon i virës këto? Okej, falim derët. S'pju për nga ima shumë. Okej, okay. S'janë disponim me pëllë. Ko kanë të e shiju mbramjen. Që që? Po vazhdojmë edhe me vendimet të tjera. Mirë mama, jemi live prej të shtazit. Dhe bre jo, oke, okay, jo, jo. Mirë mama, jemi live prej të shtazit. Oke. Mirë mama, jemi live prej të shtazit cjene, ajni lot. Qka ka të veçan Drenica, që se kanë qytetet tjera? Jo, loj, e vëson vet, po për Drenica, si jam i Drenicës. I ka i ti? Po janë komunës Klinës. Okej, okay. A vjen shpesh të në Drenic? Vi ka jere. Sa të përqen Drenase? Drenase më përqen se këtu i ka mishët. Mishët, ta? Po. Oh. Okej, okay. A i ki qëtirë, mirë se zakonisht toj që mishët të Drenicës janë ka gjatë qëtirë, kështë. Kështë të A i ki qëtirë, mishët se zakonisht toj që Mi e shtenë shumë, super. Okej. Okay. O, super, ja. Po, qa ke po atëve qanë këto në Drenas, Drenic? Që se kanë qytet e tjera? Të në osë më ka pëllë që gjithë borë, edhe para luftës, kur kanë po këto. Por shpe edhe për që jam jashtë, Drenic më pëllë qenë. Në jashtë, a? I cilë në vendje, tojnë? Gjermani. Që sa je atje? Që një 27 vite. Okej, okay. Sa të mërmali për vendi këto? Normalo mërmali. Për kanë të mërmali mas shumë dhe? Familje. Familje. Se s'pëm ka zënë që ka të veçanë Drenasi, që se kanë shtetë tjera? Nuk e di o burë që ka të veçanë. Së Shtu i pas ke mesht? Po po, mesht po, po... Po së talë fort. Nuk talë me shëritë fort. Falem derit, kalu. Po, po, po,
shohim edhe doni sa shumë njerëz po shkoj kanë drenas dhe përmeshiu atmosferën atje. Shumë njerëz, ka muzikë shumë të madhe. Përshëndetje si jeni, ajni mirë, ajni lodhë. Tana ka bashkë. Qa ka të veçantë drenasi, që se kanë qytetet tjera? Tana të mirë atë i ko. Qka për shembu? Krejt. Une spedi qa ko. Rinin e mirë, tana të mirë atë. Në zëutit. Po di qka që e veçan prej qytetet tjera, që se kanë qytetet tjera? Po di qa me tonë, prej të veni joni mirë, përgjithisht, Kosovo, në pëlqen. Po drenasi po vëse e ka di qka që për qa ma shumë të qytetet tjera? Shreshen i ko herojt. Shashkina dhe na krejt të qytetet tjera. Po herojt ku i kemë. Dhe mi ma e mirë api tonë. A jeton këtu në Drenas? Po. Jo, nëson po i Drenas të. Po jeton jashtë a këtu? Jo, këtu. Faleminderit shumë. O, gjohën, jo përshëndes. Po gëja Drenas i paska, qa shumë sa në të mira sa njazët nuk pëdin me mithë dhe kësu se cilat jenë ato. Mirë mrama, jemi live prej të shtoqet. A, më fanë, falin s'ka. Okej. Doni se s'di apo më dëgjën doni se muzika shumë e naltë atje. Po është vend? Okej, doni vazhdojmë edhe pak sepse kemi ende mësafirë që përna presin për t'i luar bisedin, kështu që vazhdojmë edhe pak me lidhe direkte edhe mund përfundojmë kur dhe që e konsiderojnë ti që s'ka dikush që mundet me napoj. Po mundojmë me marrë dhe ndo një mendim të qëtëtarve këto. Mirë mrama, jemi live prej të shtoqet. Mirë mrama, jemi live prej të shtoqet. Sabre jo, mua bet bubojmë. Përshëndetje, jemi live prej të shtoqet. Qa ka të veçandi që ka Drenica, që se kanë qytetet tjera? Drenica, Lebre. Lemoj, letë foljen. Drenica ka gjithë shka. Qka, për shambull? Shka, tanat mirat. Apo Skënderaj ko më të mira. Drenice ko të natë, ko vend. Qa ka Skënderaj që se ka Drenase? Ko banesa shumë të mëllë, populota shumë, mërgjiptar shumë të mirë. Shumë interesantë. Po qka të pëlqenë ty këtu në Drenase, mas shumë të? Drenase, unë jam mërgjiptar, nuk e di që ta shi në dorë prej Rina Orkë. Vjetën? Gjëmëni. Qësa jeni arë këtu në Kosovë, që shpëkallane? Shumë mirë, shumë mirë. Qëtime pak të mdoa, po shumë mirë. Shumë pënoqën e në. A keni vrej diska ndryshen prej viteve të kalume këtë verë? Po, që shjo, për pasim, njëzët civilizoni në bon, shumë, shumë pënoqën. Qëka të pëlqenë, qa kanë qytetarët e Drenicës, që se kanë qytetet tjera? Hajtë kalëzëm, një veqëri, veqëm një qka? Besë një krinë e kanë, e kanë sielën, e kanë gjithë qka. Po edhe të ketë shqiptarët e kanë jetin, apo besë një krinë. Po jo ma të peksume? Besë një këtirë. E kajmë diri qëmë. E kajmë diri qëmë. Hajde, do një popresim edhe pak, edhe ndo një mendim tjetër dhe mundemi me përfundu këtë lidin direkte. Përshëndetje, jemi live prej të shtoqet, qa ka të diçka të veçanë Drenase, që se kanë qytetet tjera? Da, së dihjo. Pa, je i këtujt? Po. Qa shetë të veçanë diçka që nuk e shetë të qytetet tjera? Qka të bilqenë ty matë shumë të Drenat? Shesh. Sheshe? Tjetër? Gjinja ma të mirë. Se përdu që tjera ka se në për të mira? Jam, për se Drenas jo. Se qa ka në Drenas e që në ma të mirë se tjetë? Hajtë ka uza. Allaj, së për dive që. Mu ma shumë për tjetë Drenas. Se dhe? Diri që. Mundemi me përfundu këtë lidhjen direkte, Doni. Faleminderit shumë. Për krejt mendimet edhe atmosferën që nga tërgove se si është në Drenas momentalisht. U munova
pasat o pak me sfillmendime të ndryshme të qytetarëve të Drenoset, siç ka qenë veçantë që se kanë qytete të tjera. Po duket se është po vazhdon java e mërkatës këtu në qytetin e Drenosit dhe shumica janë të interesuar shumë e shiju ndër shta mbrojmën se sa me unale dhe me fol. Edhe pse në fillim thash që qytetarët e Drenosit janë gjithmonë të gatshëm për me frica, po në shumë atmosferë. Po që të ridiku kanë sot. Ja, ja, mirë, mirë ishe, mirë. Po bojnë atmosferë shumë të mirë sonte, kështu që në shta janë fokusu ma shumë të atmosfera. Ajde, okej, okay. Faleminderit shumë, Doni. Faleminderit shumë shpenë që jemi në të tjera. E jo vetëm Drenosi, po në shumicën në komunave realisht po ka mbrojmje të ndryshme dhe sheshet nuk janë mbushura edhe me muzikë live, ku gjithë ata që vinë Kosovë dhe jo vetëm, po kanë mundësi që të shoqërohen dhe të trajnë muzikë.